policia William Burns takohet me kryeministrin Albin Kurti në Prishtinë, diskutohet siguria në rajon dhe vendimi për hapjen e urës së Mitrovicës. Kryeministri Rama pret të ngarkuarin me punë të Shteteve të Bashkuara në Tiranë Nancy Varhon, konfirmohet misia e fortë mes dy vendeve. Punojnë si policisë që plagosi inxhinierin 45 vjeçar për xhelozi lihet në burg nga qytata, akuzohet për vrasje me dashje të mbetur në tentativë. Një i shumë kërkuar për trafik droge dhe sigurim të kushteve për vrasje ekstradohet nga Spanja, edhe një tjetër i kërkuar sillet në pranga nga Kosova. Mbrëmje zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. Në ditën e dytë të qëndrimit në Kosovë, shefi i CIA-s William Burns zhvilloi një takim me kryeministrin Albin Kurti, biseda mes tyre zgjat një orë dhe në fokus besohet të ketë qenë siguria në rajon dhe vendimi për hapjen e urës në Mitrovicë. Përpara ndalesës në Prishtinë, shefi i shërbimit sekret amerikan ishte edhe në Bosnjë dhe në Serbi. Drejtori i Agjencisë Inteligjencës Amerikane, William Burns, u takua me kryeministrin Albin Kurti në ditën e dytë të vizitës së paparalajmëruar në Kosovë. Shefi i CIA-s mbërriti në zyrat e qeverisë në orën 9, i shoqëruar edhe nga ambasadori amerikan në Prishtinë Jeff Hovenier dhe u pa të dilte prej andej rreth një orë më vonë. Lajmi u konfirmua nga qeveria në Prishtinë. Vizita historike e drejtorit të CIA-s është dëshmi e marrëdhënieve të forta dhe të qëndrueshme mes dy vendeve dhe është një mundësi e artë për të thelluar bashkëpunimin strategjik për paqen dhe sigurinë në rajon dhe më gjerë. Qeveria bëri të ditur gjithashtu se kryeministri Kurti falenderoi drejtorin e CIA-s për mbështetjen e vazhdueshme dhe shprehu përkushtim për thellimin e bashkëpunimit në fushat me interes të përbashkët duke theksuar vlerat amerikane. Të njëjtën, drejtori i Agjencisë Inteligjencës Amerikane zhvilloi bisedime me presidentin Vjosa Osmani, e cila e konfirmoi takimin përmes një postimi ku shkruante se alianca me SBA-t është garanci për siguri, paqe dhe sukses. Vizita e Burns në Prishtinë vjen mes tensioneve që kanë nxitur vendimin e qeverisë së Kosovës për hapjen e urës mbi lumin Ibër në Mitrovicë. Vendimi, i cili është kritikuar dhe quajtur sfidues, ka shkaktuar përçarje mes qeverisë në Prishtinë dhe partnerëve ndërkombëtar, përfshirë Shtetet e Bashkuara dhe vendet e Quintit. Vizita e William Burns në Prishtinë pason ato në Sarajevë dhe Serbi në tre ditët e fundit. Në Sarajevë, shefi i inteligjencës amerikane u takua me homologët e tij nga sektori i inteligjencës, me anëtarët e presidencës së këtij shteti dhe me ministrin e jashtëm të Bosnjës. Në Kryeministri, Edi Rama u takua me të ngarkuarën me punë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Nancy Varhon, ambasada amerikane në Tiranë, bërë mendjes se qëllimi i bisedës mes kryeut qeverisë edhe diplomatës së lartë ishte për të konfirmuar misinë e fortë mes dy vendeve aleate në NATO dhe partner strategjik. Në bisedën me Kryeministrin Rama, përfaqësuesja e Washingtonit rikonfirmoi mbështetjen e palëkundur qeverisë amerikane në rolin e Shqipërisë ndaj forcimit të paqes dhe zhvillimit të rajonit të Ballkanit. Pas marrjes së detyrës në javën e parë të gushtit, Nancy Varhon e ngarkuara e re me punë në ambasadën e Shteteve të Bashkuara po takohet me drejtuesit e lartë dhe përfaqësuesit kryesorë diplomatike në vendin tonë. Të tjera akuza janë bërë nga Sali Berisha për kryeministrin Edi Rama, sipas cilës shefi i qeverisë ka favorizuar familjen e tij duke futur si pjesë e një investimi strategjik tokat e synuara në kanionin e Gjipes. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se i ka dhënë statusin e investitori strategjik një projekti ku përfshihet edhe prona e familjarëve të tij në zonën e Gjipes. Lideri i opozitës Berisha zgjodhi që këto akuzat i artikuloi në formë pyetje për një pronë e cila sipas Partisë Demokratike është marrë nga familja e shefit të qeverisë pa pasur asnjë dokument pronësie. A e ke shpallur veten Edvin Gjipea si kryetari i Komitetit Investimeve Strategjike në ndonjë nga vendimet tua si investitor strategjik në zonën e Jalës? 2. Në rast se keni përfshirë në zonë investimit strategjik token e grabitur nga ti dhe familjarët e tu,
atje lartë në Ripa Malesh, apo aty poshtë Buzdetit dhe kanjonit të Gjipes, a mund të thuash në një fjalë shqiptarve? Kryetari i Partisë Demokratike Berisha përsëriti akuzat ndaj kryeministrit Edi Rama se ka përfituar 224.000 metra katror tokë në gjirin e Gjipes pa pasur asnjë dokument sipas tij. A e kupton ti, Edvin Gjipea, hajduti Gjipes, se po grabit një tokë duke përdor pushtetin e kryeministrit për të cilën nuk ke asnjë dokument katastral, asnjë dokument shpronësimi nga shteti, asnjë dokument zyrtar se gjyshi yt Petro Koleka e ka bler atë nga ndonjë person tjetër. Akuzat e Partisë Demokratike ndaj kryeministit Edi Rama për çështjen e pronës në zonën e Gjipes nisën në fillim të këtij muaji, por lideri i mazhorancës Rama ka sqaruar se familja e tij ende nuk ka marr asnjë pronë, duke specifikuar se tokat e të parëve të tij ndodhen në zonën malore e jo në Bregdet. Prokuroria akuzon punonjësin e policisë Erion Guxhara për vrasje me dashje të mbetur në tentativë, efektivi është lënë në burg nga gjykata, edhe pse ai u shfaqi i penduar dhe kërkoi një masë më të lehtë sigurie. Erion Guxhara, polici që plagosi inxhinierin e entit të regulator të energjisë Lorenz Costa, u lan në burg pa fat nga gjykata penale e kryeqytetit. I penduar për plagosin me 6 plumba ndaj Lorenz Costës, Guxhara tha se sulmin e ka kryer në kushte të rënda psikike. Të njëjtë mbrojtje patën edhe avokatët e tij, ndaj pretenduan një masë më të butë sigurie, arrest në shtëpi. Por kjo u hodh poshtë nga togat e zeza. Erion Guxhara po hetohet nga prokuroria për vrasje me paramendime, mbetur në tentativë dhe armbajtje pa leje. Për akuzën e dytë do duhet të provohet fillimisht nëse arma e përdorur është e shërbimit ose jo. Në fund, gjykata pranoi kërkesën e avokatëve për ekspertizë të gjendjes psikike, ndaj do të jenë rezultatet e Institutit të Mjekësisë Ligjore ato që do të jenë vendimtare në procesin ligjor ndaj efektivit Erion Guxhara. Në orët e vona të mbrëmjes së 21 gushtit, polici 46 vjeçari dha fund arratisë së tij 2 ditore për aktin e rënë ndaj inxhinierit, me të cilin dyshonte se bashkëshortja e tij kishte një marrëdhënie jashtëmartësore. Ismail Zaneli, akuzuar për trafik droge dhe sigurim të kushteve për vrasje, është ekstraduar nga Spanja, një tjetër i kërkuar është sjellë në Shqipëri nga Kosova, ai është Arben Lamçia, i dyshuar për disa krime të rënda në Elbasan. Dy të kërkuar nga drejtësia shqiptare janë ekstraduar këtë të premte në vend. Ismail Zaneli është sjell nga Spanja, i akuzuar si një prej antarëve të grupit kriminal të Ervin Matës dhe Ralbi Breçanit në trafikun e drogës. Pjesë e kësaj organizate rezulton të ketë qenë edhe Erzem Breçani. Ismail Zaneli akuzohet nga SPAK se ka bashkëpunuar në trafikun e drogës nga Amerika e Jugut drejt porteve kryesore europiane, veçanërisht në Spanjë. Ai akuzohet gjithashtu se ka dhënë informacione mbi vendodhjen e vëllezërve Albert Nela dhe Edmond Nela, të cilët jetonin në Britani me qëllim vrasjen e tyre. Po ashtu, këtë të premte është ekstraduar nga Kosova edhe Arben Lamçia. Ai akuzohet se ka krijuar kushtet për ekzekutimin e Nureddin Dumanit. Lamçia dyshon gjithashtu se është përfshirë në 5 krime të porositura nga Fisi Çopja. Arben Lamçia rezulton një emër i njohur për drejtësinë edhe si një person me rekorde kriminale në Itali. Ai akuzohet nga SPAK për sigurimin e kushteve për të kryer vrasje. Ndërkohë në Kolumbi është arrestuar Admir Tutaj dhe pritet ekstradimi drejt Shqipërisë. Ai akuzohet për trafik armësh si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal. Mbi 1700 bim kanabis janë azhësuar nga policia e Shkodrës në kuadër të operacionit territori pastër. Nga kontrollet me dron efektivët gjetën dhe shkatruan mira bim narkotike në pul, shal, postrip dhe malsit madhe. Operacioni ka nisur prej disa muajsh me qëllim parandalimin dhe goditjen e kultivimit të bimve narkotike. Deri më tani në veri të vendit janë azhësuar parcela të tëra të mbjella me kanabis. Megjithatë, në të shumtën e rasteve policia nuk ka mundur dot të zbulojë autorët e kësaj veprimtarie kriminale. Të dhëna zyrtare të instat dëshmojnë kërkesën e madhe të biznesit për fuqi punëtore. Kjo ka bërë që vitin e kaluar në Shqipëri të vinë më shumë të huaj, kryesisht nga lindja. Në munges të fuqis punëtore vendase, bizneset punësuan të huaj dhe kjo tashmë faktohet edhe nga shifrat e Institutit të Statistikave.
Gjatë vitit të kaluar, numri të huajve me leje qëndrimi në Shqipëri u rrit me 18.2% krahasuar me vitin 2022, të ardhur më së shumti nga Kosova, Italia dhe Turqia. Referuar statistikave, arsyeja kryesore pse të huajt kanë marrë leje qëndrimi në Shqipëri është punësimi, pasuar edhe nga arsyeja për bashkim familjar, për qëllime humanitare si edhe për arsye studimi. Shtetasit indian, amerikan janë ata që kanë ardhur në Shqipëri vetëm për qëllim punësimi. Turqit dhe italianët nga ana tjetër, veç gjetjes së një vendi puni, një pjesë e tyre kanë marrë leje qëndrimi në vendin tonë edhe për bashkim familjar dhe për të ndjekur universitetin. Si pas Instat, të huajt në Shqipëri dominohen nga meshkujt dhe i përkasin kryesisht grup moshës 30 deri në 39 vjeç. Gjatë një vizite në Sloveni, ministri Adena informosi një marrëveshje për bashkëpunim në sektorin bujqësor. Dy vende do të shkëmbejnë eksperiencën e tyre për të zbatuar në praktik modelet e suksesit. Ministrja e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, Anila Dena, zhvilloi një vizitë zyrtare në Sloveni për të rritur përpjekjet e përbashkëta në zhvillimin e fushës së bujqësisë. Ajo prit nga homologja slovene Mateja Çalushi, me të cilin ajo firmosi një marrëveshje bashkëpunimi, e para e këtij lloji në fushën që secila prej dy ministrëve mbulon. Dena i theksoi se marrëveshja e arritur synon një intensifikim edhe më të lartë të mbështetjes me ekspertizë që vendi ynë do të marrë nga Slovenia si pjesë e përgatitjes së bizneseve shqiptare drejt tregjeve të Bashkimit Evropian. Slovenia ka pothuajse të njëjtat problematika si Shqipëria në raport me fragmentimin, si përfaqësimin e vogël të tokës, problemet e bashkimit. E me qëta të ja ka ndarë në vite të rrisë si përfaqen, sepse është e vetë mja mosi për të rritur shkallë, shtuar automatizim, ulur kosto dhe realizuar cilësi. E besoj që është një model suksesi për të marrë dhe ne në sfida tona të zhvillimit të bujqësisë. Dy ministret vlerësuan ecurinë e marrëdhënieve shumë të mira që ekzistojnë mes të dyja vendeve. Bashkia e Tiranës po vjen investimet në objekte të reja arsimore. Gjatë inspektimit punimeve, Velia i vuri në dukje se kushtet në shkolla për nxënësit do të jenë nga më të mirat. Pak ditë para nisjes së vitit akademik, kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj inspektoi punën për ndërtimin e terreneve sportive dhe mureve rrethuese për shkollat Mustafa Grebleshi dhe Sander Prosi. Velia u bëri thirrje prindërve që fëmijët i regjistrojnë në shkollat afër banesave të tyre, duke shtuar se këto dy shkolla do të jenë me të njëjtën infrastrukturë si shkollat e tjera të kryeqytetit. Duhet shumë disiplinë për çështjet e shkollave. Kjo do vetëm çështje mentaliteti dhe duhet punuar që asnjë njësi administrative mos ta shkeli këtë rregull. Kush e ka për të shkuar te Mustafa Grbëlleshi ke Sander Prosi, sidomos ai që do bëhet terreni sportiv, nuk duhet shkojë ke Bashkin Fino. Po kush është ke zona Miel Gramenos dhe Bashkin Finos dhe në fakt njëra shkollë është mbushur, do shkojë ke tjetra që është super ultra moderne. Kryebashkiaku përmendi edhe një sër projekte të cilat janë bllokuar nga vendime në favor të privatit dhe jo të publikut. Sipas tij, zhbllokimi i investimeve publike do të ishte e vetmja mënyrë që Tirana të ecë përpara. Unë e di që prej rëndësisë që ka SPAK-u, për rëndësisë që ka GJKO-ja, për rëndësinë që kanë institucionet e reja drejtësisë, gjithë vëmendja është aty. Po ka institucionet e tjera drejtësisë që duhet na japin mundësinë që të bëjmë investimet. Merren masa bllokimi në për shkolla, në për kopshë, në për çertë interes privatit kundër publikut. Kështu që apeli për sistemin e drejtësisë, me që gjithë vëmendja është te këto institucionet e reja, janë dhe këto institucionet e vjetra, dhe apeli për institucionet e vjetra është shkoni interesin publik. Velia i kërkoi mbështetjen për të çliruar pronat publike dhe nga zaptimet e fundit, duke theksuar se prioritet janë shkollat, çertet dhe kopshtet. Dy flauti zduruan emocione me koncertin e tyre në Rronojat Antike pranë Pallatit të Kulturës në Durrës. Pjesë e repertorit ishin disa nga veprat më të spikatura të kompozitorëve të njohur. Në një atmosferë të mbushur me pasion dhe art, qyteti i Durrësit u bë dëshmitar i një ngjarje të veçantë, ku tingujt magjik të flautit përshkuan muret e lashta të termave romake. Shumë qytetarë dhe turistë që frekuentojnë qytetin në këtë periudhë patën rastin që të përjetojnë një koncert të rrallë, i cili solli në jetë muzikën klasike në mënyrë unike dhe emocionuese. Për dy interpretuesit, ky koncert nuk është thjesht një shfaqje muzikore, por një udhëtim që i lejon dëgjuesit të bëhen pjesë e antikitetit dhe artit. Muzika ka një veti që bashkon njerëzit, jep mesazhe pozitive, dhe i mbush njerëzit me emocione
dhe me shpresë që të bëhemi çdo ditë më të mirë. Ju ftoj edhe juve që të ndiqni tingullin e flautit që është vetë hynor, po kështu do tingulloj I gjithë koncerti jon. Ashtu si vetë tingulli I flautit, ashtu do gërshetohet me termat antike. Programi I koncertit përfshinte vepra të zgjedhura nga disa prej kompozitorëve më të shjuar të historisë së muzikës, të cilët përmes notave të tyre krijuan një lidhje të fuqishme mes të kaluarës dhe së tashmes. Zonja dhe zotrinë, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve, bashkë ndajmë këtu miropafshim.